Lately, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Përshëndetje të gjithëve, jemi në audicionin e parë të Albania Fashion Kids 2014 për sezonin Pranverë Verë. Si që shihni dhe juve, pas me e rashtohen shumë fëmi të cilët e kanë për herë të parë pjesëmarrjen e tyre. Albania Fashion Kids është një promovuese shumë e mirë për fëmijët model, por jo vetëm. Edhe për ata që gëzojnë talentet të tjera si kënga, muzika, kërcimi dhe të tjerë, sidomos në fushën e fotografimit. Shumë fëmi tanë kanë arritur të jenë pjesëmarrës në reklama, në filma me metrazhe të shkurtër, të gjatë dhe show të tjerë. Kemi si qëllim si vjet të organizojmë një reality show i cili do të xhiroj fëmijët tanë live në jetën e tyre të përditshme. Ju ftoj të ndiqni pjesë nga audicioni jonë i parë. O, sa djali i bukur. Që do në ma thuash pak emri? Unë që e Malo në Sanaj. Malo, sa vjetë që ti? Jam 8 vjetë. Êshtë era parë që po merë pjesë një kompeticion të tjil? Ja. Që ke marë pjesë e tjera? Ka marë, se më ajmë në ndashmë. Po që e shumë i bukur e ti? E di. Kur të pashë që duke lëvizur me shenja, pa më të dhe pak si ke emrin? Ikesta. Ikesta sa vjetë që e ti? 5. Mje, ke shumë moshatar këtu rëthrotull të e. Si me ndonë, jem e bukra apo ka më të bukur se të? Jam e bukra. Si me ndonë që jem e bukra? Sepse mua më vëlqen që kam ka për vlogët bukur. Si e ke emrin? Kjara. Kjara, sa vjetë që e ti? 5 vjetë. Në cilën shkollë shkon? Në shkollën të gëtë azaj. Të pëlqen të meresh me modeling? Shumë. Po pse? Kush është modelja jota, apo cilat pasarela ke parë ti që do të bërë si ata? Je më i vogli që kam intervistuar dhe i tani, si e ke emrin? Klej. Klej, sa vjetë që ti? 3 gjys. A ke bërë një shok në një shoshe dhe i tani? Po. Si e ka një shok e parë që bërë? Nuk e nësë. Pa ishte më i bukur së të, apo ti ishe më i bukur sajnë? Sajnë. Si e ti? Si ke emri? Hajdi. Si? Hajdi. Hajdi, di që ke si shumë të bukur? Hajdi. Hajdi, si në di eshte? Ke parë një gocë më të bukur se veti a këto, apo thua që unë jam e bukur? Përshëndetje dhe që nga shumë vajzë dhe bukur. Më thua që pak emri? Romina. Romina, sa vjeç e ti? 10. Është hera parë që po merë pjesë në këtë kompeticion, apo ke marë pjesë edhe herë tjera? Është hera parë. Everything that kills me. And lost in all of our vices. In your
you close your eyes. Does it almost feel like nothing changed at all? And the walls kept tumbling down in the city that we love. Great clouds roll over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes,